Ministria Mjedisit Gjetësor dhe Planifikimit Hapsinor informojnë sot se sipas të dhënave të sistemit shtetëror të monitorimit të cilësisë së ajrit të ambientit, përqendrimet mesatare ditore të grincave të pezulluara PM10 janë nën pragun e përcaktuar të alarmimit. Megjithatë, qyteti i Shkupit vazhdon të jetë edhe sot në listën e 10 qyteteve më të ndotura në botë. Grupi i këshilltarëve të LSDM-s kërkon seancë të jashtëzakonshme të Këshillit të Qytetit të Shkupit për zgjidhjen e problemit me ajrin e ndotur. LSDM kërkon nga inspektorët që në mënyrë të pakushtëzuar dhe intensive të kryejnë detyrën e tyre, ndërsa shtuan se në seancën e jashtëzakonshme do të propozojnë masat në vijim. Itno zgolemuvanje na brojot na autobusi në site linii vojavniot gradski prevoz. Urgjentisht të rritet numri autobuseve të të gjitha linjave në transportin publik urban, vendosjen e transportit falas për të gjithë qytetarët në Shkup, ndryshim urgjent i ndarjes së mjeteve në buxhetin e qytetit të Shkupit, për rritet të mjeteve për luftë kundër ndotjes, ndihmë financiare për shkollat, për adaptimin e sistemit për ngrohje me emergjenca ekologjike, përgatitje në një plani aksional për pastrimin e të gjitha deponive në Shkup, pastrim dhe larje të të gjitha rrugëve dhe sipërfaqeve publike me cisterna. Veprime të pakushtëzuara të inspektorëve në kryerjen e detyrave. Ndërkohë nga VMRO dhe PMN vazhdojnë të akuzojnë qeverinë se nuk ka investuar për zgjidhjen e çështjes së ajrit të ndotur, pavarësisht se ky ka qenë një ndër premtimet e fushatës zgjedhore. 20 miliard euro janë harxuar përmes buxheteve çdo vit 7 vitet e fundit, ndërsa asnjë euro nuk është investuar thelbësisht për mjedis jetësor më të pastër apo ulje të ajrit të ndotur. As në nivel lokal ku LSDM-ja ka pasur pushtetin deri para një viti, nuk është ndërmarr diçka më thelbësore. Nuk ka implementuar as konkluzionet, të cilat i ka miratuar vetë në kuvend. Maqedonia e Veriut disa ditë me radhë renditet ndër vendet e para në botë sa i përket ajrit të ndotur, e kjo ka bërë që disa herë autoritetet komunale t'i aktivizojnë masat e qeverisë.